Rruga në hyrje dalje të qytetit të Gostivarit dhe që lidhet me fshatin Debresh do të riasfaltohet arsisht. Kryetari i komunës së Gostivarit, Nevzat Bejta, i shoqëruar nga drejtori ndërmarrjes publike rrugët të Maqedonisë, Gajur Kadriu, ndoqi nga afër fillimin e punimeve në këtë aks rrugor. Kryetari i komunës së Gostivarit, Nevzat Bejta, njoftoi që paraprakisht kishte realizuar takim me drejtorin Gajur Kadriu. Në kabinetin e tij dhe kishin rënë dakord që krahas riasfaltimit të rrugës të bëhet edhe vendosje mbrojtseve të reja rreth rrugës. Drejtori ndërmarrjes publike rrugët e Maqedonisë, zotri Gajur Kadriu, potencoi që rruga shumë shpejt do të vihet në pordorim, dhe se me këtë pjesë po bëhet përfundimi projektit gjigant i cili nis nga rreqica e Tetovës dhe përfundon në hyrje të qytetit të Gostivarit. Investimi është diku mbi 3 milion euro në këtë aks, po kjo e lidh me aksin rrugor i cili shkon drejt Vrapçishit dhe Tetovës. Ky aks rrugor është shumë i rëndësishëm, nuk duhet përmendi se këtu frekventojnë mbi 100 mijë banorë. Besoj se qytetarët e Gostivarit do të jenë të kënaqur, si edhe kryetari i Gostivarit, me këtë aktivitet të shtuam këtyre ditëve të njësive të rrugëve të Maqedonisë. Rrugët të cilat kontrollohen nga ndërmarrja publike rrugët e Maqedonisë, dhe ram dakord edhe për pjesën dimrore, edhe për të vazhduar edhe për të bërë rikonstruimin e rrugëve tjera të cilët janë në suadën e rrugëve të Maqedonisë në qytetin e Gostivarit, në komunën tonë, që drejtori ndërmarrjes do vazhdone me punë, po sot për mua, si kryetar, për stafin tem, për administratën dhe për gjithë qytetarët e qytetit e Gostivarit, është ditë e veçantë për shkak se drejtori ndërmarrjes, si që shini, bën asfaltimin e pjesës hyrëse të qytetit e Gostivarit. Na mbrendin e qytetit e kemi rregulluar dhe tashmë me rregullimin e kësaj pjese, qyteti Gostivarit do jetë një prej qyteteve më të bukura në Republikën e Maqedonisë, falë angazhimit edhe të drejtorit të ndërmarrjes publike rrugës të Maqedonisë, zotit Gajur, dhe unë jam shumë falemnderues. Riasfaltimi i rrugës realizohet në suaza të projektit për riasfaltimin aksit rrugor nga hyrja dalje qytetit të Gostivarit drejt fshatrave të Pologut, ndërsa paraprakisht u bë riasfaltimi i rrugës nga fshati Debresh drejt fshatit Vrapçisht.